Horoskopi ditor e Mërkur, 15 prill 2026. Dashi. Po thitni një sasi të jashtëzakonshme nga mjedisi juaj thjesht duke u tërhequr dhe duke vëzhguar më shumë se zakonisht, i dashur dash. Po ndërtoni vetë besimin tuaj. Përfundimi i projekteve, organizimi dhe çështjet familjare janë në fokus pozitiv. Në fillim të sotëm, dëshirat mund të shfaqen fuqishëm dhe ka kuptim të përcaktoni se cilat janë të pastra dhe ato që kanë më shumë gjasat ju largojnë nga rruga. Mbani mend se më e madhja nuk është gjithmonë më mirë dhe mendoni se disa nga dëshirat tuaja më të thjeshta, në fakt, mund t'ju kënaqin më shumë në planin afatgjat. Entuziazmi është shumë i lartë, por keni kujdes që të mos lodheni duke marrë përsipër shumë gjëra me një hënë të re që ndodh në shenjën tuaj pas 2 ditësh. Mund të ketë ide super të dala sot dhe mësime të mrekullueshme për të mësuar rreth vetes dhe nevojave tuaja. Në javën që vjen, tranzitet po shfaqin cilësitë tuaja të veçanta. Është një kohë kur talentet dhe zgjuarësia juaj natyrore janë në shfaqje. Pak vlerësim nga të tjerët mund të ndihmojë shumë në përpjekjet tuaja për vetëpërmirësim. Ju po bëni gjën tuaj tani dhe njerëzit e shohin më lehtë vlerën dhe vlerën tuaj. Po lidhesh me atë që dëshiron vërtet nga jeta jote dhe ku mund të bëhen përmirësime, veçanërisht me mënyrën se si i qasesh botës, merr iniciativën dhe e prezanton veten. Demi. Në fillim të sotëm, tranzitet po nxisin energji krijuese, i dashur Dem, por mund të jetë pak e vështirë të dish se ku ta drejtosh atë. Të kujtosh se lumturia vjen nga krijimi yt është e rëndësishme tani, sepse vendosja e pritjeve të larta ndaj të tjerëve nuk është vetëm e vështirë për ta, por në fund të fundit është e vështirë edhe për ty. Koha mund të jetë e gabuar. Megjithatë, dita mund të jetë shpërblyese dhe zbuluese nëse synon të argëtosh ide të mëdha dhe kënaqësi të pazakonta, por t'i mbash gjërat reale. Kjo vjen më natyrshëm ndërsa dita përparon dhe po shqyrton afatgjatat dhe se si mund të ndërmerrni hapa që mbështesin një të ardhme më të sigurt dhe të lumtur. Po u sillni më shumë strukturë ideve të fundit dhe disa nga planet që zhvilloni tani mund të jenë veçanërisht të dobishme dhe të fuqishme në të ardhmen. Jeni në kërkim të mundësive që lindin përmes përpjekjeve të mësuarit, shokëve të klasës, miqve, rrjedhëzimit dhe përpjekjeve në grup. Ndërsa i afrohemi rreshtimit vjetor të diellit dhe Kironit, ju keni një dritare në dobësitë tuaja. Mund të jetë një kohë për të njohur atë që duhet të lirohet për të ecur përpara, ose për një kuptim të ri të një problemi. Drita ndriçon mbi aspekte të personalitetit dhe jetës suaj që zakonisht nuk i shihni ose nuk përballeni, dhe intuita juaj është e fortë. Edhe nëse në këtë proces përfshihen elemente të pakëndshëm, përpiquni ta shfrytëzoni sa më shumë këtë kohë. Diçka që dëgjoni ose dikush që takoni rastësisht mund të nxjisë ndjenja, mendime dhe ide që në fund të fundit ju çojnë në drejtime të reja. Binjakët. Energjia krijuese po nxit sot, të dashur binjak, por shfrytëzimi i saj kërkon pak mendim dhe vetkuptim. Dëshirat që lindin papritur dhe fuqishëm herët sot mund të maskojnë dëshirat e vërteta, dhe është më mirë të mos e mashtroni veten duke menduar se plotësimi i një teke të papritur do ta përmirësojë vërtet jetën tuaj. Gjeni mënyra për të shijuar përvoja dhe kënaqësi të ndryshme dhe kujtojini vetes se lumturia nuk është diçka e pakapshme jashtë vetes që duhet ta ndiqni, ajo fillon brenda. Për fat të mirë, ndërsa dita përparon, energjia e mirë është me ju për të sjellë më shumë strukturë në jetën tuaj pa kompromentuar nevojën tuaj për të adresuar nevojat tuaja të brendshme. Ju po balanconi optimizmin me realizmin. Në të njëjtën kohë, ndërveprimet tuaja mund të jenë frymëzuese dhe imagjinative. Miqt janë në fokus më të fortë dhe qëllimet, dëshirat dhe ëndrat afatgjata janë në plan të parë. Sidoqoftë, nëse jeni ndjerë të lënë pas dore ose të zhgënjur nga miqësitë, kjo gjithashtu mund të theksohet. Ajo që është më e rëndësishme është që të jeni të hapur për të pranuar dobësitë tuaja në mënyrë që të mund të bëni një hap më afër shërimit, riparimit dhe ndoshta forcimit të marrëdhënieve me të tjerët dhe veten tuaj. Edhe problemet më komplekse në marrëdhëniet tuaja mund të trajtohen tani me një qasje të hapur, të përulur dhe me pritje realiste. Gaforja. Energjia mund të jetë duke shpërthyer ndonjëherë sot, i dashur gafore, por nuk është gjithmonë e lehtë ta drejtosh herët sot. Shmangni nxitimin e gjërave derisa të dini se çfarë dëshironi vërtet, gjë që mund të jetë diçka më e thjeshtë nga sa prisni. Në fillim të sotëm, marrëdhëniet mund të jenë paksa konfuze, vetëm për momentin, pasi një pjesë e juaja dëshiron intimitet dhe një pjesë tjetër dëshiron t'i marrë gjërat ashtu siç vijnë. Mund të jeni të emocionuar për të mësuar ose përjetuar gjëra të reja ndërsa punoni drejt qëllimeve tuaja.
Bërja e planeve mund të jetë shumë argëtuese tani dhe mund të përfshijë ripërcaktimin e qëllimeve për t'i bërë ato më realiste dhe të realizueshme, një detyrë që vjen më natyrshëm ndërsa dita përparon. Mund të ketë një ndjenjë më të fortë arritjeje dhe madje gëzimi të përjetuar ndërsa përmbushni përgjegjësitë tuaja. Jeni gjithashtu në formë të shkëlqyer për të kuptuar se si ta përmirësoni karrierën ose reputacionin tuaj përmes punës mbi dobësitë dhe pasiguritë, ndërsa Dielli dhe Kironi shkojnë drejt shtrirjes në krye të tabelës suaj diellore. Është koha për të zbuluar dhe për të përqafuar qasjen tuaj unike për të marrë drejtimin ose për të menaxhuar të tjerët, dhe ndërsa mësoni ta bëni këtë, do të zbuloni se njerëzit e shohin më lehtë vlerën tuaj. Megjithatë, nëse keni pasiguri në lidhje me marrjen në kontroll të jetës dhe përgjegjësive tuaja, këto mund të zmadhohen tani, por kjo ju sjell një hap më afër vetë kuptimit dhe shërimin. Luani. Jepuni ideve kohë të marrin frymë dhe të piqen, në vend që të nxitoni gjërat sot, i dashur Luan. Moderimi i vëmendjes suaj ndaj njerëzve dhe fushave të ndryshme të jetës do të sjellë kënaqësinë më të madhe. Ndërsa dita përparon, kjo strategji vjen më natyrshëm. Një fushë kyçe e jetës suaj ka të ngjarë të stabilizohet dhe forcohet. Gjithashtu, projektet e përbashkëta, puna prapa skenave ose këshillimi mund të jenë shumë të dobishëm tani. Energjitë janë gjithashtu të forta për të ndarë mendimet tuaja me një mik ose partner të veçantë. Hapja dhe përulësia inkurajohen dhe ju mund të arrini në mënyrë intuitive në një ide ose plan që ju drejton në një drejtim të ri emocionues. Ndërsa përballeni me dobësi, mund të zbuloni rrugë të reja për të shprehur veten. Nevoja për të dalë jashtë rutinës së zakonshme është motivuese. Virgjëresha. Dëshirat mund të jenë të forta në fillim të sotëm, virgjëresh e dashur, por përpara se të entuziazmoheni për diçka, përpiquni të merrni në konsiderat nëse kjo do t'ju sjellë vërtet dobi. Punoni mbi vetë kontrollin emocional, por mbajeni veten të zënë, përndryshe mund të bëheni shumë të mërzitshëm pa një punë të qëllimshme për të bërë. Për fat të mirë, dita ecën me energji më të qetë. Është e mundur që një projekt i rëndësishëm të realizohet. Tranzitet tani mund të forcojnë një marrëdhënie dhe vendosmërinë tuaj për të ndjekur qëllime afatgjata. Është një periudhë e shkëlqyer për shkëmbim idesh. Po përpiqeni ose po hidheni në projekte që ju pëlqejnë. Me një shtrirje të afërt, Diell Kiron gjithashtu në lojë, ana emocionale dhe shpirtërore e marrëdhënieve dhe ndërveprimeve tuaja është në fokus më të fortë. Situatat shëruese dhe njerëzit duket se ju tërheqin. Do të mësoni shumë rreth motiveve tuaja të brendshme, është më e lehtë të dalloni se si jepni dhe merrni energji natyrshëm. Aftësia juaj për të parë bukurinë në papërsosmëritë mund të zgjerojë botën tuaj intime dhe një shkëmbim jashtëzakonisht i hapur është i mundur. Pasigurit në lidhje me varësitë ose çështjet financiare mund të dalin gjithashtu në sipërfaqe tani, duke ju nxitur të bëni ndryshime të dobishme. Peshorja. Ju doni të bëni diçka më shumë nga ajo që keni në fillim sot, dhe kjo mund të jetë një gjë e mirë, e dashur peshore, por pak vetkontroll dhe largpamësi do të jenë të dobishme. Ndërsa dita përparon, mund të shijoni plotësisht rafinimin e planeve dhe qëllimeve në mënyrë që ato të jenë më të realizueshme dhe kuptimplote për ju, veçanërisht me punën, shëndetin dhe përpjekjet për vetë përmirësim. Mund të jeni të zënë dhe të kërkuar, por gjërat po shkojnë mirë. Gjithashtu, Kironi dhe Dielli po lëvizin në harmoni në sektorin tuaj të partneritetit dhe bashkëpunimi vjen lehtë dhe natyrshëm. Hapja duket mënyra më e mirë për t'u lidhur. Talentet ose tiparet tuaja unike mund të jenë të kërkuara, dhe gjithashtu mund të jetë një kohë e mirë për përpjekje drejt një hobi ose aktiviteti krijues. Ju jeni veçanërisht të gatshëm të mësoni nga dhe me të tjerët, dhe mund të ketë realizime të rëndësishme në lidhje me marrëdhëniet ose nevojat tuaja në marrëdhënie. Me më shumë ndershmëri ndaj vetes, dyert hapen për shërim dhe rritje. Akrepi. Dëshirat mund të mos kenë të bëjnë me dëshirat e vërteta në fillim të sotëm, i dashur akrep. Përmirësimi i jetës suaj nuk ka pse të përfshijë shtyrjen e tepërt. Aftësia juaj për të konsideruar nëse ajo që dëshironi do t'ju sjellë dobi në të ardhmen është pak e kompromentuar për momentin, prandaj jini të vetëdijshëm dhe synoni vetëdijen përpara se të bëni gjithçka. Megjithatë, ndërsa dita përparon, mbajtja e përgjegjësive mbi supën ndihet mirë dhe natyrale, madje edhe fuqizuese. Lidhjet e krijuara në këtë kohë të jetës suaj mund të jenë veçanërisht domethënëse. Dielli dhe Kironi që shkojnë në rresht inkurajojnë një vlerësim për papërsosmërinë njerëzore, duke na dhënë leje të jemi të prekshëm.
Ju tërhiqeni intuitivisht nga një rrugë e re shërimi ose një metodë pune që ju shërben jashtëzakonisht mirë. Kur bëhet fjalë për shëndetin, lidhja mendje-trup është një fokus i madh. Është një kohë e mirë për të marrë në konsiderat një program të ri ose të përmirësuar shëndetësor ose fitnesi, pasi mund të jeni papritur dhe ndoshta në mënyrë të pakëndshme, të vetëdijshëm për një nevojë për të përmirësuar kujdesin tuaj për veten ose shëndetin. Shigjetari. Kur bëhet fjalë për aktivitete herët sot, i dashur shigjetar, edhe nëse mendoni se keni energji për të planifikuar shumë gjëra tani, merrni parasysh se nivelet e energjisë mund të ulen më vonë. Synoni të jeni sa më të moderuar që të jetë e mundur. Mbivlerësimi i ndjenjave tuaja mund të çojë në probleme më vonë. Marrëdhëniet mund të jenë emocionuese, por ndoshta me humor të keq, pasi dëshirat janë të mëdha. Megjithatë, ndërsa dita përparon, energjitë zbuten, por ju ruani një dëshirë të fortë për të planifikuar dhe punuar me më shumë entuziazëm drejt qëllimeve tuaja. Po mësoni shumë për veten tuaj dhe ndershmëria ndaj vetes është në zemër të kësaj. Është gjithashtu një kohë e mirë për të eksploruar nevojat tuaja romantike ose krijuese hapur dhe me ndershmëri. Mund të ndiheni shumë të ndjeshëm ndaj reagimeve nga të tjerët, por kjo gjithashtu mund të rrisë mundësinë tuaj për të kuptuar më plotësisht nevojat dhe dobësitë tuaja. Një vështrim i ndershëm dhe i dhëmshur i nevojave tuaja, veçanërisht në lidhje me vetëshprehjen, kohën e lirë, fëmijët dhe romancën, mund të nxjerrë mundësi për të shëruar, për të rritur dhe për të përmirësuar. Britsjapi. Një ndryshim opinioni mund të shndërrohet në diçka shumë më tepër se sa duhet të jetë në fillim të sotëm, i dashur britsjap. Megjithatë, kjo mund të jetë një ditë e gjallë dhe krijuese, veçanërisht nëse mund të përcaktoni me saktësi dëshirat që vijnë nga zemra. Ndërsa dita përparon, mund të ketë mundësi për të forcuar një marrëdhënie në mënyra të prekshme. Tranzitet tani nxisin sistemet tuaja të komunikimit dhe transportit. Ndikimi dhe fuqitë tuaja të bindjes rriten dhe lidhjet tuaja janë frymëzuese dhe praktikisht mbështetëse. Është gjithashtu një kohë për t'i kushtuar vëmendje shtesë të dashurve tuaj, shtëpisë dhe rutinave shtëpiake. Ju po pranoni nevojat dhe pasiguritë tuaja personale. Nëse i kërkoni ato, do të zbuloni mundësi për të forcuar marrëdhëniet tuaja me familjen dhe ata që janë afër jush, kryesisht përmes ndërveprimeve të ndershme, të drejtpërdrejta dhe të hapura, ose për t'u lidhur më thellë me veten. Jini të gatshëm të përballeni me ndjenja të pakëndshme nëse kjo do të thotë përmirësim i vetë kuptimin. Ujori. Kur bëhet fjalë për projekte dhe interesa personale, si dhe komunikime, do të jeni shumë të kënaqur me veten më vonë nëse i lini idetë të shpalosen natyrshëm, i dashur ujor. Shmangni shtyrjen e gjërave sot. Ndërsa dita përparon, durimi vjen më natyrshëm. Përbërësit magjik për arritje janë frymëzimi dhe përpjekja tani. Nevoja juaj për të pasur një punë kuptimplote është e fortë dhe mund të nxjisë suksesin tuaj. Ju i merrni më lehtë përgjegjësitë tuaja, duke pasur parasysh edhe zgjerimin dhe rritjen. Zgjidhja e problemeve është në favor të madh dhe mund të ndiheni mjaft të motivuar. Të tjerët i gjejnë idetë tuaja unike dhe madje frymëzuese. Bisedat dhe shkëmbimet nxisin punë krijuese, një hobi ose një ide të mrekullueshme. Ju keni një vetëdije më të fortë për atë që është e drejtë për ju me studimet ose interesat personale, të cilat ngadalë por me siguri mund t'ju tërheqin në një drejtim të ri. Ju mund të paraqisni ide origjinale në mënyrë tërheqëse, duke i ndihmuar të tjerët të hapen në të njëjtën mënyrë. Peshqit. Në fillim të sotëm, përpiquni të shmangni mbi ngarkesën me të tjerët kur në të vërtetë keni nevojë për pak kohë për veten tuaj, të dashur peshq. Përpiquni të lidheni me veten dhe nevojat tuaja të vërteta. Të presësh shumë nga përpjekjet tuaja mund të çojë në pakënaqësi ose në dëshirën për të hequr dorë nga të gjitha. Mos e teproni dhe do të keni mundësinë të kënaqeni vërtet. Ndërsa dita përparon, është më e lehtë t'i qaseni botës suaj në një mënyrë të ekuilibruar. Një ndikim i fuqishëm për të hedhur një vështrim të ndershëm në nevojat tuaja hyn gjithashtu në lojë. Me të, ju i njihni më lehtë dobësitë tuaja në lidhje me paratë, të ardhurat dhe talentet tuaja. Mund t'i shihni çështjet praktike në një dritë krejtësisht të re ose nga një perspektivë krejtësisht të ndryshme. Ndërsa përballeni me frikën ose pasiguritë në lidhje me aftësitë ose të ardhurat tuaja, ju hapeni për mënyra të reja për të shëruar, përmirësuar dhe rritur. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.